Paris, gavarit Moskva. Për shëndetje nga unë kastriot Myftaraj këtu në radio televizionin Ora. Marrëdhëniet midis presidentit Turqisë Recep Tayyip Erdoğan dhe kryeministrit Shqipërisë Edi Rama duket sikur janë sheqer e mjalt, si i thon fjalës. I thon njëri tjetrit vëlla. Por ka edhe pak piper djegës apo krip në këtë marrëdhënie. Janë thënë shumë gjëra për këtë marrëdhënie. Që dyta vizite e Erdoganit në Shqipëri, e 12-ta vizite e Edi Ramës në Turqi, që nga viti 2013, që para se të bëj kryeministër, pra që kurse fitoj zgjedhje të shkoj atje, kur them 12 vizita, kam parasysh që kur ka patur dhe veprimtari ndërkombëtare në Turqi, Edi Rama ka marrë takim dhe me Erdoganin, pra ka shfrytzuar këto veprimtari që kanë qenë, raste të ndryshme. Por, ka diçka në marrëdhënien e tyre, një mos marrëveshje. Edi Rama ka që në vitin 2013 që kërkon t'i dhurojë Erdoganit këtë libër. Është libri Kurban, po shikoni në përkthimin turqisht. Edi Rama e ka promovuar gjatë vizitës në Turqi në gusht 2013, në fillim të gushtit. Dhe sigurisht donte t'ja bënte vizitë Erdoganit. Në gusht 2013, pra në periudhën midis zgjedhjeve të qershorit 2013 dhe marrjes të pushtetit, dhe zyrtarisht do me thënë në shtator 2013, Edi Rama bëri një vizitë në Turqi së bashku me gjysmën e anëtarëve të qeverisë të tij që do të krijonte, për t'ja paraqitur Erdoganit. Por Erdoğani nuk e pranoi librin Kurban. Madje Edi Rama, që sot tha nuk di turqisht, jam në një moshë të thyer, tha, për të mësuar turqisht. Në fakt, një nga dy librat e tij ka titullin turqisht. Kurban është fjalë turke. Sa herë që Edi Rama ose do shkojnë në Turqi ose kur Erdoğan vjen në Shqipëri, siç erdhi në 2015, por dhe tani protokolli, zyra e protokollit e Erdoğanit kujdeset gjithmonë të paralajmëroj homolog të saj, pra zyrën përkatëse të Edi Ramës, që Erdoğani nuk do ta marrë atë librin që ka thënë Edi Rama, pra kujdes mos shkaktohet ndonjë incident, e nxjerr Edi Rama dhe ja jep. Arsyeja pse Erdoğani nuk e pranon librin Kurban është e kuptueshme. Erdoğani është besimtar musliman dhe libri Kurban e ka marrë titullin nga një ceremoni fetare muslimane që u mbajt në shkallët e bashkisë të Tiranës kur Luzim Basha u bë kryetar bashkie, pra kur hyri në bashki në vitin 2011. Pas zgjedhjeve të cilat Edi Rama i quajti të vjedhura, zgjedhjeve të vitit 2011, pra për bashkinë e Tiranës, dihet tashmë me ato 10 votat e famshme, tani edhe vetë Arben Ristani, që ka qenë atere kryetari KQZ-s, tha për Luzim Bashën tani së fundmi, kur u mburr njërë Luzim Basha që ka fituar zgjedhjet e ka mundur njërë Edi Ramën,
në zgjedhjet për bashkinë e Tiranës, tha, e dim se si I fitoj ato zgjedhje, pra veta I që ja dha rezultatin e fitores, e ironizoj. Dhe, me ditë pra kur Luzim Basha yri në bashkinë e Tiranës, një grupë mbështetësish të ti, të cilët në 8 janar ishin brenda selis, si roje të saj, terën një dash për gjakën yrjen e bashkisë, rrugën, shkallët, dhe Edi Rama mori shkas nga kjo ngjarje për të thënë se ai Kurban, do me thënë me përshkrymin e kësaj ngjarje nis librin dhe thotë se kjo ishte situash vazhdim I ati Kurbani që u bë në 21 janar. Dhe thotë Edi Rama në libër që Kurbani 21 janarit u bë që të ynte Luzim Basha në bashki. Kur përshkruante librin Kurban Edi Rama në vitin 2000, në gjysmën e dytë të vitit 2011, ishte thirrur mendjen që I duhej alianca me Ilirmetën. Pra I duhej që të vinte në pushtet në zgjedhjet e 2013-s. Prandaj 21 janarin filloi ta tregonte në një narrativ tjetër. Do me thënë me një histori ndryshe, që 21 janari, do me thënë vrasjet e 21 janarit, vrasjet shtetërore të 21 janarit, nuk u pëthoshte se u bën për të mbrojtur Ilirmetën, po u bën që të bëjë Luzim Basha kryetar bashkia. Kështu interesante. Tani, Erdoani nuk e mori librin Kurban, sepse dihet Kurbani është një ritual I shenjtë musliman, Kurban Bajrami, për shembull. Dhe nuk mund të pranoj Erdoani që të marrë në dorë një libër I cili bën në lojë një rit të shenjtë musliman. Por, Edi Rama ka ndruar mendje që atere. Do me thënë, Edi Rama I vitit 2011 talej me rituale muslimane, si kurbani. Edi Rama I sotëm jo, sot citoj dhe ju referua profetit Muhammed. A djeta paqja qofë mbi te. Me thënë, është tjetër Edi Ramë kë. Është një Edi Ramë që është gati të bëjë një kurban në shkallë të kryeministrisë, kur ju në Erdoani. Po të donë të Erdoani sot, Edi Rama therte I ndash atje, po me që rast të therte. Po të kishë pranuar Erdoani. Tani, fatkeqësia e Edi Ramës është që mohon librat e ti. Librin refleksione e mori kur u bë kryetar I Partisë Socialiste. Sepse në librin refleksione të botuar në 1992-shin, është ka hedhur poshtë, e ka tallur luftën nacional shërimtare, konferencën e Pezës, kongresin e përmetit, 28.000 dëshmorët, ka thënë për ta gjaku I rem në themelet e pushtetit komunist të diktaturës, këto I ka thënë në 1991-shin. Se, nga që nuk e pranuan në partinë socialiste, kur ndryshoj emrin partje punës në partinë socialiste, Edi Rama do të tishtë në atë grupin themelus. Se, I kishtë të qarta ambicjet për të marrë në dorë atë parti. Kure laja është në anëja në imeshe në të një, atëre ju vërsull gjithë partisë që nga imeshe 21 e këtej. Pastaj ndryshoj mendje, foli ndryshe kure mori partinë në dorë në 2005. Edhe sot, librin Kurban, për shembull, nuk e përkthen në gjutë uaja. Këtë më falni, librin refleksione, që ka botuar në imeshe në të dyshin. Përkthen librin Kurban, që ka botuar në 2011. Po tani ka dalë punë dhe me librin Kurban, se
Në fillim si apranonte vetëm Erdoani, po tani ka dhe një alë tjetër se tani si apranon dhe si apëlqen dhe Basha, miku i ti, aleati i ti mingush sot në politikë, sepse ka plane të mëdha Edi Rama me Bashën, plane që bashkëqeverisje, jo se kërkon të ndaj pushtetin me luzim Bashën, po ka një problem tjetër, kërkon të ndryshoj kushtetutën. Se, ka marrë mësime nga Erdoani, Risa ri kryeministër bëu president, edhe Vučić i kështu e bëri, është ky trekënçi. Dhe edhe Edi Rama po e shikon që po i soset vaj kandilit si kryeministër, sepse ka shkuar gjatë dhe e kupton që arritjet për mandatin e tretë, sikur nuk mjaftojnë, ndroj zyrën, thotë, shkojnë në presidencë. Duhet një kurban tjetër, cili duhet bërë kurban këtë ratë. Të shkruaj vëllim në dytë të kurbanit, kurban ka ndërmend Bejarejo Velin. A shikojmë a do t'a bejdotë. Basha i duhet. Basha i duhet sepse që të betë president, Rama duhet ndryshe kushtetutën që të ketë drejt tjetë dhe kryetari partisë. Dhe me kushtetutën që kemi, presidenti duhet tjetë i departizuar. Edhe i depolitizuar, po dhe i... Pa, të mos jetë as kryetar, as antar partije. Rama do të jetë dhe kryetar shteti dhe kryetar partije dhe kryetar qeverie duke vënë një kryeministër kukull, siç ka vënë Vučić. Pra, këtë gjembull ta bëjmë me ndihmën e Bashës, se nuk i kanë 94 vota për ndryshuar kushtetutën, me atë grupin e Bashës e bën këtë punë dhe i jep dhe Bashës sa përfitime. Duke nisur që nga ato kullat aty të PD-ja që Basha bën skurzdigje, bide një kurban atje i thot, pastaj se këtë radhë nuk shkruaj librin, po të duash, dhe i mbeti librin në dorë, zotit kryeministër, nuk ja ka pranuar vëllai librin kurban, për këte nuk bëhet gjurmë fare, nuk fletë as opozita, se mërzitet Erdoani. Si është e mundur, shikoni, a doni të kuptoni që gazetaria në Shqipëri, gazetarët janë robot frikacak. Robot frikacak, do me thëmë. Ja, si nuk thot njeri, ore, konferenca shtypi. Mirë gazetarët turqë që dihet janë në burkë. Gazetarët e mirë në Turqi janë në burkë. Jashtë burgut jam vetëm këta, hafijet e Erdoganit. Pra, si nuk del njerit të thotë që këtë pjesë Edi Ramën, për shembull, ose ta thotë si fjalë. Ka qërë ka shkuar Edi Rama në Turqi, dyherë ka ardhur Erdoani në Shqipëri, ka qërë janë takuar edhe në veprimtari ndërkombëtare, jashtë Turqisë e Shqipërisë, ka që në verën e vitit 2013 që është përkthyer në turqisht libri Kurbani e Edi Ramës, si nuk ja ka dhe në Edi Rama aktiv lajt turk Recepit, librin e ti, Kurban, aq më tepër me titull në turqisht, qarë ka ndodhur, si shkon mendja në një gazetari për këtë gjë. E kuptojnë, e marim vesh paka shumë, se dhe t'jesh idiot fare që t'mos e marim vesh. E marim vesh që Erdoani e ka refuzuar librin, nuk e ka pranuar. E shtep të Edi Rama në gusht 2013. Dhe ishte një moment i mirë reklame në një trek si Turqia me 80 milion njerës. Plus që një libër në Turqi shlezohet dhe në këto
republikat turkofone të Azis qëndrore, Kazakistane, Azerbajxhane, këtej, Tajikistan, pra. Në gjuhën turke mund të lexojnë, ku di unë, 120 milion njerëz. Pra, do të kishte gjetur një përhapje të gjerë, libri Edi Ramës, Kurban. Nëse do ta shikoni në dorën e Erdoganit, pra, do ishte bërë ceremonia, do kishim një pamje televizive, do thoshte Edi Rama që i dhurova librin e kështu, ai do ta falenderonte. Do të ishte bërë një shënim, një dedikim në libër, vëllajt, recep. Nuk ka ndodhur kjo gjë. Pra si është e mundur që Edi Rama e ka shpërndar librin gjithandej, të vrasin mendje në gazetarës shqiptarë, se ata turqit kanë frikë, dhe nuk, ja ka dhenë, e ka shpërndar me në shkrimin e tij. Dhe nuk ja ka dhenë Erdoganit librin. Gazetarët e pavarur, analistët, e kapin këtë detaj, qartë kapin këtu. Gjithë shka thonë, edhe për të vërtetën s'flasim, por qarë ndo një vërtetë e madhe është kjo të thoni. Pash një vërtetë që tregon shumë, tregon diçka, nuk është parënësik shumë, sepse Edi Rama që në foli për atë kurbanin e bashkisë, tani që u bën ata mbështetësit e bashës në 2011, në Korik, kër i basha në zyrë, tani këj vetë Edi Rama, bëri kurban historinë e Shqipërisë sot duke pritur ditë në vdekjes Skënderbeut Erdoganin, për mos me ndonë se arritën gjemë e këta, arritën vetëm një gjemë, treguan që Skënderbeu është gjallë dhe s'ka vdekur. U marrë vesh kjo punë. Nuk vinte në 17 janar Erdoani, po t'ishte varosur e arruar Skënderbeu. A i erdi në 17 janar pikërisht sepse e din që Skënderbeu është gjallë dhe sot në kuptimin historik. Kaq për sot, miru pafsh. Говорит Москва. Говорит Москва.